mbusha moshën për pension, edhe erdha bëra dokumentat, erdhëm pyetëm këtu, se rinjim këtu në Tiranë. Pyeta këtu dhe më thanë që, i thanë burit, që do pagosh kontributet shtetërore. I tha, ne, a i tha që ne jemi kooperativist. Po s'ka gjë, tha, i pagoj kontributet shoqërore, tha, e miru, detyruam ikëm në pojan të fjerit. I paguam parat atje, 15 vjetë pune unë dhe 13 vjetë pune buri. E i morëm dokumentat që ndeja tëra, i hodhi në librezën e punës, janë vitet e punës tëra, punë këshu dhe ato që kam paguar, janë. Më pas filluat e merit pensioni normalisht, këtu në Tiranë? Mbaruan tëra, i prumë këtu, qa donjën, qa nuk donjën, mbaruan, mora pensionin, më kam dhënë dhe librezën e pensionit e kam dhe librezën, kam 5 vjetë, është viti 6 kjo që po marë, erdha pardijën datën 5, për të marë pensionin në Laprak, se marë në Laprak, më tha mu Antoneta, tha, nuk figuron fare, më tha mu, pse i tha shumë, pensionit të shprejrë, tha se ke, i ke paguar kontributet në fjerë, tha. Po mirë, i tha shumë, unë bank të fjerit i kam paguar, i tha shumë, bank e fjerit me bank e Tiranës, nuk janë njësoj, nuk jemi një shtetë, unë nuk i qova ja shtetit, i tha shumë, këtu brënda shtetit i kemi, i tha shumë. Po mirë, dhe me gjitha të i tha shumë, mjep dokumentat i qoj në fjerit, i tha shumë, ku kam paguar, jo, tha, e gjëmë baroj, tha shi, tha, nuk do marrësh as njerë, tha, nuk të takon, me tha. Qa thua, i tha shumë, me gjitha të tha, do vete prapë të lafosem, tha, ajde pas një 2-3 ditësht. Erdhët për sëri, çfarë ju thanë? Erdhë prap një 2-3, pas 2-3 ditësh, më dha këtë fletën që i kishte dhënë drejtori, që nuk paguaj vetëm 11 vite pune një muaj, kurse ato që kam paguar, nuk miren për bazë, fare, 15 vjetë që kam paguar. Bugur, bugur!